Dhe për pos artit, muzikës dhe këngëve pa fund që bën, një ndër pasionet e tua është edhe të merresh me bimët, me perime, fruta, ti mbjellësh vetë. Nuk do të them pasion, por kjo ishte rastësi, domethënë tani në karantinë, kur të mbulura atë pjesën në balkonit të këtij studio, leva disa vazë, disi kështu tash ti mbjell me lule apo edhe tu tall, prapë gjithmonë atë të humorit. Po. Blej domate, kasaveca, bleva. Ginger. Ginger i pevet. Ja, po të shikosh, këto janë foto që ja kam bërë unë personalisht Sabianit, kur e takova, jemi jashtë studios së ti. Sabiani dhe bimët e tia, bravo Sabian, do me thënë. Meriton duart rokitje. Unë jam pasionante mas bimëve, mas luleve. Këtu te këto gotat plastike, unë kisha ndjesë pasion i vonuar, po jeshtë shumë i bukur, po më pëlqenë. E ke dorën e mbarë. E kam dhe dorën e mbarë. E je njeri pozitiv, ke energjin pozitive. Ja, unë duke bërë selfie me 1001 bimët e Sabianit. Do me thënë fantastike, më tregove hapi aty dhe unë ja tha gjingëri, ta shi si ka da gjingëri. I pa parje. Êshtë pasion vërtet? Êshtë pasion, do me thënë tani për e ndije që më pëlqen. Të qetson, të sliron? Të qetson edhe... E përdojrë dhe për fizikulturë më shumë. I vadit, shkon, bushu, i meresh me to, i lëviz nga një anë tjetër, do më dhe ka një farë praktike i brënda, nuk është shkotë.